na jena gjithë vetë, kjo është nga Tetova, unë jam nga komuna e Vetis, ne jemi ma shumë se 20 vite para luftës jemi martu, dhe jemi shumë të knotë që po në erdhë pa fritu. Shumë po më intereson me ditë tipi viti e këngë pej Tetove, qësh jeni njoftu, qësh u bose? Bose një shoqe, bosong me bashkëshërtën e vetë. Unë i këmë posa ta në veti, shëk, dhe këj ka njëft, edhe ata ja ka ndonë numërin ten. A se ka lypë këj heqë vetë të tja? Po, ndështë se ata i kanë dë shakoj i kanë, edhe këj u lidhë me ata, ata njëf kanë zirë numërin ten. Me pëtë ty tash, a e mon men për vjetojnë e martesës? Moj blerin do minda. E ty? Jënë martu patosë. Ka qenë kuha para luftës dhe jënë martu patosë. Vesh kamora? Po, vesh kamora dhe ne jetojnë në Zvicër. Ani bashmiri ju pas ka jetës për 20 vite edhe patosë. Ma përshë njerës, së është e obligushme me patosë. Jo, ka posë qefë se qëta është i shkujnë në përdorës me musafer, po s'kena posë mundësi se ashtu ka qenë situata në Kosovë. Ndështë ta për na i përvjetor mundeni me bo prapë? Ndështë ta. A keni qef? Po, qef, unë e ka... Në spenzerim një dosëm. Hajde. Ishme na që uftesat. Po. Po. Fajnë diri shumë për ju. Qafë në mërë pak një tjetërin? Jini kanë shumë shumë për të ishe. Qafë, shtë në më qafë, shashtë të bleri. Qafë, dhuj pak një tjetërin. Për qafë. E qofit e gjusë dashtën. Qak që më qef me gjithë një qef që jë nda. Qysh me gjithë, po me gjithë ata që jë nda. E gjallë u da me atë qikën edhe kështu live mi kërku me u bashku.